fantastike. Nisë rëke shansën, pra me shku në restoranin Taphanen, kalja me qësa e ke lënë me familjen, me shku edhe me angër një drek. Tash, imaginoj këtu e këto e buni shumë shpejt e shpejt për t'y paramendo atje, a? Dhe marrë në Taphodin, dhe bënë gjatë gjatë ato këtë Taphodin, ta dishti kush do t'haj e dojë këtu. Kam kure mërë me sa jo këtë Taphodin, kush ka me angër, a ka me ikë nuj? Dhe i hapi të teta këmbët o Taphodin. Për mos me angër. Sa e gurman? Sa erë në ditë hanë flori? Nuk haj shumë, dikur kam pas ngrënë shumë, deri sa u rrita, pastaj e ula, tre vakte në ditë. Okay. Shumë rrallë 4, po kur ha 4, ha vakte shumë vogla. Mm. Por më pëlqen duke qenë se fëmijët e mi rinzuar deri vonë, flenë në orë 11 e gjysë darkës, pas e vëmë ata në gjumë, shkojmë gatuajmë darkën për në veten tonë, e hapë në orë 1 darkës, 1 mëngjesit i bi. Wow. Edhe kjo është një arsye pse jemi shëndoshit çik. Mirë. Zduket. Bën palestër apo jo? Jo. Ja, do të fillosh palestër. Bë 4 vite që nuk po shkoj palestër. Arsyeja, më fal. Çuni. Çuni, ka një super çun dhe një super gocë, vajzë, një super familje, edhe nusën, ai kishte pas mesun, ai kishte kishte balerin mes tash. Po, misioni universal. Pas këtë ditë me zgjedhja. Nëse do të jesh mister. E tani. Mm. Mos na vjen pikë shumë komplimente. Jo. Meqenëse kesh valin shumë të mirë dhe shumë të bukur, je i bekuar sinqerisht. Faleminderit.